Fabiola, seansa pritet të nisë tani në orën 11:30 minuta, ku duhet thënë se kryetari bashkisë i Marës i arrestuar për shpërdorim të tyre Jorgo Goro ka mbritur në ambientet e gjykatës, ai tashmë do të transportohet nga pjesa e tunelit në ambientet e sallës ku do të zhvillohet edhe procesi gjyqësor, ku do të jetë në fakt gjyqtarja Rudina Palloj, e cila ka dhënë në mungesë masën e sigurisë arrest në burg me kërkesë të prokurisë së posaçme, i akuzuar sikundër përmenda me për akuzën e shpërdorimit të detyrës në lidhje me dy episode për dy sipërfaqe prone, një sipërfaqe me 5512 metra katror e ndodhur në Gjilek të Imarës dhe sipërfaqja tjetër me 5080 metra katror edhe kjo e fundit ndodhur në zonën e Himarës pra në fshatin Gjilek. Ndërsa kanë mbritur edhe dy persona të tjerë të cilët ndaj të cilëve është lëshuar masa e arrestit shtëpiak, ata kanë mbritur me efektiv të policisë së shtetit shoqëruar nga këta të fundit dhe kanë hyrë nga ambientet e jashtme për tu ballafaquar tashmë dhe ata me gjykatën me akuzën e falsifikimit dhe shpërdorimit të detyrës. Seanca, si kundra përmenda, do të nisë në orën 11:30 minuta dhe shohim se si do të vijojë në rast se gjykata do të lerë në fuqi masat e dhëna në mungesë apo do të ndryshojë ndonjë masë prej tyre. Kujtojmë në fakt që Jorgo Goro, si kundra përmendëm edhe në lidhjen tonë të mëparshme, ka cilësuar gjatë marrjes së pyetje në vazhdimsi nga ana e prokurisë së posaçme se nuk ka kryer asnjë shkelje, se ka bërë vetëm shkresa përcjellëse apo ka firmosur vetëm ato dokumenta që i kanë përcjellë institucionet brenda bashkisë së Imarës për të bërë verifikimet sa i takon sipërfaqeve të pronës, por ndryshe mendon prokuria posaçme ku ka dyshime se Jorgo Goro në cilësinë e kryetarit të bashkisë nuk ka kryer asnjë verifikim për dokumenta të paraqitura të falsifikuara fillimisht nga ana e shtetasit Stavri Mihali, ku ky i fundit pretendonte se kishte sipërfaqen e pronës të trashëguar nga babai i tij Foto Mihali. Gjithashtu në një moment tjetër prokuria posaçme evidenton se pikërisht Jorgo Goro në cilësinë e kryetarit të bashkisë së Himarës nuk ka evidentuar apo ka thënë qëllimisht një sipërfaqe toke prej 5080 metra katror, e cila është mbi vendosur duke tjetërsuar nga sipërfaqe pronë shtet në sipërfaqe të privatit e kështu e ka përfituar një tjetër person në kundërshtim me ligjin. Për gjitha këto pretendimet janë nga njëra anë të prokurisë së posaçme, nga ana tjetër e zotit Jorgo Goro që në vazhdimsi ka pretenduar se nuk ka kryer shkelje, por ka bërë vetëm shkresa përcjellëse pasi kanë qenë institucionet e tjera brenda bashkisë që ai drejtonte për të bërë të mundur verifikimet në rast se ishin gjithë dokumentat e duhura për të bërë më pas regjistrimin e kësaj sipërfaqe toke që në fund ju shit investitori strategjik Artan Gaçi.